Ishtë komandanti ushtris të shlivintare të Kosovës për zonën e Nero Dimas, Shukri Buja ka bërë të ditur se ka u për në hagë pas jeshtë tuar nga gjukata speciale. Për mes një postimi në rjetin social Facebook, a i ka njëftuar se ka u pa dëshirën e ti pas i ka marrë ftes me detyrim të parejshitjes. Të ndërruar bashkë kluftetar, mish dhe dashamirës të ndërruar qytetar, me ftes nga dhomat e specializuarat të Kosovës me selinë në hagë, Sot, pa dëshirën time, me ftes të detyruar të paracitjes, u dhëtova për në hagë. U që këja ishte e shend, ishte e kundur pustuësit, fal luftës e sajt armatosur dhe fal për krahje sa në veçan nga shëbat, ne gozojmë njërin sot. Lufta që në Kosovë ishte imponuashme, e do dhe e drejtë. nga që ishte e drejtuar kundur një pustuësi cili përpiche i me zjarë dhe hekurë, kryën të spastrimin e përgjak shumë etnik të Kosovës, luftat që ljojnë soli i rinë dhe favarsin, që shumë po e gozojnë sot, dërsa bitë më të mirë të këti vendi u akuzuan dhe po mbaen pa drejtsisht në burg. Besoj në pafajsin e bashkluftetareve, ka shkruar a i.